Si një nga zonat me problematikën më të prekshme, Bashkia Shkodër ka nisur një aksion për pastrimin e territorit të njësisë administrative Rrethina nga mbetjet urbane. Për administratorin e kësaj njësie, Gerald Hasaj, ky është një aksion I nisur dhe pritet përfundoj brenda pak ditësh. Do jemi në Dobraç, në njësinë administrative Rrethina, tek pika ish semetes. Po bëjmë pastrimin në kuadër të gjithë pastrimit të njësisë. Ky është një aksion që është marrë nga Bashkia Shkodër dhe do kryet, besoj, me sukses brenda pak ditëve. Ju bëj një mesazh sensibilizues banorëve që të hedhin mbeturinat në vendet e caktuara dhe të kemi mirë kuptimin e tyre. Aksioni fillimisht është përqendruar pranë zonave me problematike, pranë ishmet në rrugën e fshatit Golem, ndërkohë që është hartuar një plan konkret për ndërhyrje. Bashkia Shkodër ka ndërhyrë disa herë për pastrimin e këtyre zonave, ndërkohë që fton banorët që të ndërgjegjësohen në mënyrë që të hedhin mbetjet pranë kontinjerëve të mbetjeve urbane.